Zotimia tha, në lidhje me mediat italiane dhe ngjarjen e fundit, në fakt me përqyerjen e disa zyrtarëve të lartë shqiptarë në një le të themi çështje pasimi parash. Cili është komenti juaj? Mendoni se s'paku duhet nisi hetim për këtë çështje? Pasi diskutim që problemi pastrim parave është problem tashmë i njohur nga të gjithë dhe i konfirmuar nga shumë institucione ndërkombëtare të cilat bëjnë lërsimin apo kategorizimin e vendeve të caktuar në këtë drejtim dhe të gjitha çështjet të cilat i referohen zhvillimit më të fundit në Itali dhe të drejtësisë italiane për gjithçka që kanë bënë me Shqipërinë, padyshim që duhet të ndiqen më një herë edhe nga institucionet tona. Zoti President, para dy ditësh të ambasadës ministra e jashtme shpalla në Ungari një diplomat të ambasadës ruse. Keni një koment për të? Nuk kam asnjë koment, besoj se ministria ka patur arsyet edhe argumentet e saj për të bërë këtë veprim. Mirë, faleminderit edhe juve.